الله الرحمن الرحيم نأمرت الله تجيث مشيرش مت مشير برسيت فالندريمت لفدريمت تونا جيث مون شوشن پر الله جل شانه پرشندت تونا يدرغوين پیغمبرت محمد عليه الصلاة والسلام فاميلي ستي شوق وتي تندرشم دنبار اتوه چه اندیکن روغن تي جنو ديتن جوكيمت تندرور ترشكوس ولاز دموترا يو پرشندسم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Duke e lutur të madhën Zot për pranimin të ibadetit tonë që e munduar të bëjmë edhe gjatë kësaj dite të sotshme të këtij muaji bereqetshëm dhe madhështor të muajit Ramazanit. Të nderuar të shikues, sonte do të flasim për një figurë e cila sa ishte pejgamberi alayhi salatu wassalam ishte pothuajse në të njëjtën kohë shok i pejgamberit por edhe si trupëroje e tij. Do të flasim për personalitetin e tij, do të flasim për besnikrinë e tij që kishte ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. E veçantë do të ndalemi tek drejtësia e tij. Pra bëhet fjalë për Hazreti Omerin radiallahu anhu dhe drejtësia e tij. Për këtë tim sonte e kemi ftuar në xhamin e Minpashës nga edhe ku jemi live drejt për drejt në TV Besa moxhallarët tan. Xhamali efendi Halimi imam në xhamin Ilias Kuka. Hoxha efendi mirëskart. Me neve, gjithashtu sonte, është edhe si një dve tjera panelist, kryemom i këshilë bërësi sa unë e prezent, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi Bislimaj. Mishtë vëgjë. Gjithashtu me neve sonte, është edhe imami i gjamis Bilali, radiallahu anhu, Hoxha Hysni Efendi Poniku. Hoxha Efendi Bislimaj. Mishtë vëgjë. Efendi lër, Bislimaj sonte, në këtë konak, thejmi, në karavanë Ramazanit, edhe arzotë që të kalim qastet mira, e dobishme për gjithë. Qofë për njëve që dëgjëmë, në veç në ti për të shikuesit tanë që na përcjellën për mes ekranit TV Besës. Hoxha Xhamali, Hazreti Omer radiallahu anhu, neve dim populatën tonë edhe tash, edhe në të kalumen, ka shumë emrat e njerëzve që janë qujtë me ose Omer, ose Imer, ose Ymer, për të krejtat të gjitha janë tek bëhet fjalë për Hazreti Omerin radiallahu anhu. Kemi dëgju se ka qenë një personalitet i fortë, ka pas karakterin e tij, ka pas edhe drejtsinë e tij. Por fillim na tregoni pak në përgjithësi në pika shkurta për Hazreti Omerin radiallahu anhu. Kush ka qenë Hazreti Omeri radiallahu anhu? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah alayhi salatu wassalam. Falendrimet, lavdrimet, madrimet në çdo moment për shpirtit të akojnë madnisë Allahut subhanu wa ta'ala. Salavatet, selamet, më të përzemët nga shpirti a dëgojmë zëtriu të njëzis, vullës e pejgamberis, më të dashnit Allahut Muhammed Mustafas alaihi salatu wa salam. Për fillim ju përshëndes me përshëndetin islame juve dhe gjithë të leshikusit, Allahi na pranof të agjerimin e këture ditve dhe na dhasht jetë e shnet, insha Allah, dhe në fund ta jetojmë dhe ta përjetojmë muajin e madh shejt Ramazanit, e dalim prej tij faqe e bardhë me gjunat të faluara, me veprat pranuara. Allahu na lehtësoft agjerimin këtë botë dhe në botën tjetër na lehtësoft hyrjen në xhenet inshallah. Inshallah bëhet ky agjerim shefat për neve dhe për umetin Muhammed alayhi salatu wasalam. Omeri radiallahu anhu, khalife i Muhammedit alayhi salatu wasalam. Para se ta pranon të islamin, dëshmojt se kur nuk është balafaquar me Muhammedin a.s. Por njëherë, dashtit balafaquat dhe ky ishte momenti që u pranu duaja e madhe Muhammed Mustafas a.s. Allahumma aizze l'islam bi ahdil omerejn. O Allah bën e krenar dinin islam me njerin nga dy omerat. Omer ibnul Khattabin, Hazreti Umerin, dhe Omer ibn Hishamin, Ebul Hakem, Ebu Gjehlin. Por urtësia Allahut dhe mshira Allahut dhe dashnia Allahut për Hazreti Umerin bëri që Omer ibnul Khattabi ta pranoj islamin dhe ta bëj krenar Allahut dinin islam me Omer ibnul Khattabin. Njëherë unis mu balafaqu me Muhammedin a.s. e ndalem dhe i than shif motra jote dhe dhondri jote, ata ja kanë përqafu dinin e Muhammedit. Unis kush e nalin derën e Darul Arqam ibnul Arqam, Khabab ibnul Arat. Kështu të regohet, thash përshka ka ardhë, thash ku marrë me pranu islamin. Dhe u gëzunë dhe banën të këbirë për e mësëm dhe gjithë sahabët që Allahu ju përgjesh duasë Muhammedit a i sësëm normal se duave të pejgamberve, Allahu nuk i këthen prapë. Omer ibnul Khattabi,
është ai i cili u quajt nga Muhammedi a.s. El Faruk, dihet ngjarja e vërtet që e ka dëshmuar historia islame dhe gjuha Muhammedit a.s. dhe sahabëve, ku Omer radiallahu që u quajt El Faruk ishte rasti se thirrja në islam ishte mshift në shpinë e Arkam ibn Abil Arkam, Darul Arkam, dhe me thonë, 40 bura ishin, Omeri radiallahu anhu, pasi që pranoi islamin, ishte nxënës i Muhammedit a.s. e përqafoi islamin dhe dëshmonte çdo mësim të Muhammedit a.s. me të gjitha ata bura që e pranuan islamin. U vënua islami i Omerit radiallahu anhu, ishte në moshën 27 vjeçare kur e pranoi islamin, 13 vjet më i vogël se Muhammedi a.s. por edhe pse u vënua islami, ishte krenari për islamin dhe muslimanët, islami i Omerit radiallahu anhu. Kur e pranoi islamin, i tha, çdo herë ishte ai që tentonte, ja Rasulullah, a nuk kemi në hak, po Omer, a nuk e kemi me drejt, po Omer, a nuk kemi musliman, po Omer, pse më sheft, ja Rasulullah, pse më sheft, deri sa ju përgjegj Allahu thirrjes Omerit, e pastaj edhe Muhammedi a.s., kështu që dolën dhe haptas 40 bura, në një anë ishte Hamza radiallahu, Agja i Muhammedi a.s., në anën tjetër Omeri radiallahu, dhe dolën haptas të hapin islamin, a edhin që askush ka mujtë tentoje, shkuan dërin qabe, në borin e qabës, edhe askush nuk tentoj, as e Buxhel dhe askush tjetër t'i nga në cmonte, sepse kur e pan Ebu Bek, Omerin radiallahu, dhe Hamzën, u mërziten shumë, dhe u pikluan derin maksimum kër i pan këta dy bura se ishin me sahabët dhe Muhammedin a.s. Omeri radiallahu ishte ai i cili haptas dul në momentin kër urdhnoi Allahu me bo hijret prej Mekës në Medine. Gjithë sahabët mësheftas shkuan ku prej Mekës në Medine, një Omer radiallahu i pari që shkoj prej sahabëve, Mosabi bën Omeri, dhe tjetri sahabi ishte, i treti shkoj Omer radiallahu dhe doli para gjithve dhe gjithu munduan paganet në krye me Abu Gjehlin, me mëshef se Omeri po bën hijret, tha jo, Omeri e ka pranu islamin dhe po bën hijret haptas, e nëzori shpatën e ti dhe tha, kush ka dëshirë ti qaje nona e ti, ti esin fmi ti jetim dhe ti bëhet vejush gruja e ti, le turdnoje. As kush nuk mund ti bën të balë Omeri radiallahu, sepse Omer radiallahu qysh në fillim e mori me seriozitet këtë din, e mori me seriozitet mësimin e Muhammedit a.s., me seriozitet çdo gjë, për ato u quajt edhe El Faruk, edhe ai i cili u përgëzua me xhenet nga Muhammedi a.s., dhe tha Muhammedi a.s., nëse kishte me pas pejgamber mas meje, kishte me qenë Omeri. Dhe tha Muhammedi a.s., iqtadu mas meje, merni për shembull dhe ecni mas atyne Ebu Bekr u Omer, Ebu Bekr dhe Omer, dhe tha Muhammedi a.s., Allahu Gjelle Gjelalhu e kam bjell hakun në zemrën dhe në gjuhën e Omerit. Në zemrën dhe në gjuhën e Omerit. Omeri radhiyallahu khalife i muslimanve u bo kur mas Ebu Bekrit radhiyallahu. Ebu Bekri radhiyallahu ishte i smunt në shtatë të vdekjes, tha o njerës, ju kam dhënë një bes juve, që mas me e kondë dhe ta përzgjadhi, a e një të knaqun, gjithë thanë po, i vetëmi Aliu dhe radiallahu tha, jo Ebu Bekër, tha qka o Ali, tha veç se me konë Omeri, khalife jotë, veç se Omeri me që, pa, a i mendoj se do të kundërshtoje, Aliu radiallahu mendoj se do të apërzgjadhin tjetër, konë tha, ja asë si asë kusht tjetër, pas te e meritor, është vetëm Omeri radiallahu, o Ebu Bekër, tha, po Omeri do tjetër, njëri ishte që kundërshtoj, tha, o Ebu Bekër, do të japish përgjegjësinë para Allahut se po ja përzgjedhish njerëzve një njeri i cili është i vrazhdët dhe i ashpër. Por Omer ndo tha, më ulni kush ka mundësi me mul, ul, tha, ti po më thua do të japish përgjegjësi para Allahut,
tha që Allahut une do t'i thom si takoj nesër pas dikës time, do t'i thom, o Allah, njeriu më të mirë prej banorve tu e kam përzgjat, si mos me qenë njeriu më i mirë, kur Muhammedi a.s. edha besën për Omerin, adenohu, se qëfar burri ishte, qëfar i vendost ishte, dhe që tha, pas met, kishte me pas pejgamber, kishte me qenë Omeri. Dhe Omeri, adenohu, është ai cili u quajt i pari emirul mu'minin, prisi besimtarve, nga Mughira ibn Shu'ba. Një dit prej ditve, Mughira i tha, o emirul mu'minin, tha si, kujt pithu, tha ty për tham, tha as jemi na besimtarët, e ti asjel dhe sion, tha po, atër sot, atër dhe të quim derim dekje emirul mu'minin, prisi besimtarve. Allah i në takoft me azit i mirë. Amin, amin. Me këtë burt madh, i cili e këboni Allahu krenar këtë din me azit i mirë, thonin sahabët, Abdullah ibn Masudi ka thonë, vallahi, kure ka pranu islamin Omeri, ka qenë krenari. Udhësia e ti ka qenë rahmet dhe hijreti ti ka qenë ndihmë e imetit Muhammed Ali sahab. Wallahi, s'kemi mujtë mu falë, ka thonë në qabe, haptas dhe shlirë, dirësa ka pranu islamin. Dhe që kanë thonë paganët, Abdullah ibn Abbas i thotë, kure ka pranu islamin Omeri radiallahu, mushrikët kanë thonë, vallahi u përgjusmum sot, pisodit të të nisim u përgjusmuna. A ty dirë sa mundohet? Se gjithë, do të njën. Po, Gjemali, dohen, për atë periudën, pak, para se ta pranon të islamin, a që ka qenë i rëzikë, më zëtë Omeri radiallahu, sa që njerëzit kanë dolë, janë friksu që dolën e para ti, në veçanti dhjetë dhe ata që kanë pranu islamin, janë friksu. Hoxhojsni, na tregosh pak për këtë periudhë të Hazret Omeri, pika shkurta për atë biografin para se ta pranonte islamin, qëfar personaliteti ka qenë edhe në qëfar vjen mas i ta pranon islamin, qëfar personaliteti tjetër bëhet? Bismillahirrahmanirrahim. Falendrimi të kënë Allahu të gjeleshanehu, salavat e selame, ja dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësallem, lutje tonat për zemër ta shkojnë për gjitha ta agjerus, për gjitha ta namazli, të cilët kryin të ravit e tyne dhe agjerojnë këtë mujtë shenjë të Ramazanit, njëherit edhe ja urojt gjithë besimtarve mujnë e Ramazanit, agjerim të pranum dhe të letin shumë. Po ashtu ju falenderoj dhe juve, doktor Faruk Efendi, si moderator dhe doktor Orhan Efendi, si panelisti për natëshëm, me këtë emision qëllum, emision i cili vërtet po imbush shtëpijat e muslimonve gjatë ti muj, të cilën vërtet presin prej neve, prej hoxhallarve, këshilla të cilat do të ambushin zemrat atyne, shpirtrat atyne, sepse në të vërtet besimtarët tash në këtë ko e ka një boshllëk dhe duhet të mbushet e boshllëk. Të flasësh për tema islame, për koncepte islame në përgjithsi, natyrshëm në qënë rruga në historinë islame dhe në historinë të parve tanë, që janë sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, pejgamberi alaihi salam ka thonë, ndish në synetin tim dhe ndish në synetin e Khulefai Rashidinve, dhe thot atyne që janë pas me. E një ndërta ka qenë pa dyshim Omeri radiallahu, Allahu qofti kënaqur me ta. Omeri radiallahu është i biri i Hatabit, pashtu diçka nga Hoxha Xhem, i cili na përshkruajti në pikat shkurta rreth jetës dhe pranimit të islamit nga Omeri radiallahu, ka qenë i biri i Hatabit, dhe takohen të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të gjyshi i katërt, Kabi ibn Fihri. Do thot se takohen, familjarisht takohen me fisin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo janë familjar me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për nga babaj, nga Hatabi, rrjedh nga familje Beni Adi, ndërsa nga nona rrjedh nga familje Beni Mahzum, që është familje e Abu Jahlit, apo thonë shkurtimisht, nona Omerit radiallahu ka qenë motra Abu Jahlit, që ka qenë Omeri ka qenë nip i Abu Jahlit. Omeri radiallahu ka lind në vitin 13 pas në vitin e elefantëve, dhe 13 vjet pas vitit e elefantëve, që do të thotë është 13 vjet më i ri se, si që tha Hoxha Xhem, më i ri se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Omeri radiallahu është nga ata të cilët historia islame shkruhet me shkrujnë të arta për këtë personalitet. Për arsye se puna ati, qoftë me pranimin e islamit, qoftë pas islamit, po qoftë edhe para islamit ka qenë shumë
shumë, si të them, e dallushme. Nofkat e tij, siç i përmendi disa xhaxhem, ka qenë El Faruk që ja ka vënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë nofk, do të thotë se ka qenë ndars i të mirës nga e keqja. Po ashtu nofkën tjetër e ka pas Ebul Hafsa, babai Hafsës, edhe këta në luftën e Bedrit pejgamberi alaihi wasallam ja ka vënë këtë nofk. Po nofka më kryesore që s'ka dashur me marr pejgamberi alaihi wasallam, në ato që e përmendi hoxha, është Emirul Mu'minin. Mirë po, duke qenë vizionari madh, duke qenë parashikus i madh në atë aspektin e civilizimit, zhvillimit të jetës, dinamikës ti, e pranoj këtë nofk për arsye se e dim që për 10 vite sa ka qeverisur Omeri radiallahu anhu, qeverisja e tij përmendet në librat e përgjithshëm të historisë islame. Jemi tek para se me pranu islamin Omeri radiallahu anhu. Është njoft për ashpërsinë e tij, saqë kur kanë migruar në Abisini disa nga familjet e Mekës, një grua prej të afërmve të Omerit radiallahu anhu e takon Omerin radiallahu anhu dhe e pyet Omerin, thotë, ku po shkoni? Thotë, po emigrojmë. Thotë, Zoti ju moft. A këta kret tjetër shka kanë prit? Dhe shkon dhe i tregon burrit vet ajo. I thotë që e takova Omerin dhe më tha, Zoti ju moft. Tha, po dyshoj që ka dhe mshuri Omeri. Ndoshta mos me pranon islamin. Këtu e thotë ai burri, thotë, vallahi, që shenjo unë Omerin, ma përpara Gomari Hatabit e pranon islamin se sa Omeri. Që së shparamendu, një burr i natë fort ka pasë. I natë fort. Mi po vizioni i ti ka qenë i qartë. Ka qenë i qartë. Ka qenë bari i deveve. Pastaj kam ledhë drumë. Një ditë tezja vetë, po i thotë, do t'i thëmë Hatabit të aletoj punën. Tha jo, për kundra zi, unë dua të ushtroj vetën time. Vlau ti Zedi, Zedi bën Hatabi, po e takon një ditë, po i thotë, Omer, qka po bën tënë kohën, tënë ditën, me deve? Tha thjesht, po i kulosë. Tha, po si po e kalon kohën? Tha, po e kaloj duke i shiku qjellin, duke i shiku kodrat, thjesht duke me ditu. Duke me ditu. Tha, po me devet, tha, deveve u adi, tha, deveve u adi, edhe çka i mërzit ato dhe çka i gëzon ato. Dhe në fund e thot një fjalë të madhe. Tha, o Zejt, ai që mundet me bo me devet, do të thot, me ju dheq devet, mundet me ju dheq edhe njerëzit. Dhe thot, vizioni ti ka qenë i kjartë, ka qenë si një u dheq i para pregaditur. Pastaj Omeri ka qenë e shojmë edhe si misionar në Darun Nedve, që ka qenë e këshili i Mekës, prej fiseve të Mekës, me antarë të caktuar, si kurse sot që i ka parlamenti, me deputet të caktuar, dhe mbaj i riu, në këtë aspekt ka qenë pikërisht Omeri radiallahu anhu, i cili në moshën 24 vjeçare e ka zonë vendin e një antarit përhershëm të atij këshilli. Dhe kur e shohim se pse e ka zonë, e ka pa baba i tij Hatabi se ky vërtet është vizionar dhe vërtet është shumë i aftë në këto punë. Dhe Omeri radiallahu anhu pastaj ka qenë edhe si udhëheqësi delegacioneve të ndryshme që kjo pastaj do t'i shërbej pas pranimit të islamit, po më shumë do t'i shërbej edhe në kohën kur do t'i udhëheqë musliman. Vinat e pranimi i islamit të Omerit radiallahu anhu, unë mendoj se janë dy fakte kryesore, apo dy arsye kryesore për te arsyeve tjera, cilën e kanë shtyjë Omerin radiallahu anhu me pranu. E para ishte lutja cilën e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bile kur e ka pranu islamin, një transmetim tjetër, Abdullah ibn Abbas i thotë se, i ka zbrit Gjibrili a.s. Muhammedit a.s. dhe i ka thonë, o Muhammed, me pranimin e islamit nga Omeri, janë gëzu edhe banorët e qjallit. Melekt. Janë gëzu edhe banorët e qjallit. Për teja atyne që i tha Hoxha, që është gëzu çdo besimtar i mundshëm që ka qenë në atë ko. Mirë po, pala tjetër, natyrisht se është idhnu. Faktori tjetër që e ka pranu, është pikërisht përmbajtja e Kuranit. Na e dim se kur Omeri radiallohu dul me gjithë pejgamberin alayhis salam me qëllim për me mbyt dhe i treguan që motra e tij dhe dhëndri i tij kishin pranuar islamin, kur shkoi tek dera aty po ndëgjon diçka që po lexon dikush mbrenda. Dhe kur rini mbrenda
boni fesat, boni bela, pas belas u qetsu pak. Dhe i mur letrat, ato letrat që ishin me Kur'an, lezoj, dhe e lezoj Kur'anin. Çka lezoj? E lezoj surën Taha. Nëse shikojmë çka përmban surja Taha, fillimi i saj, 8 ajetet e para, përmban që do të thotë, na nuk ta kemi zbrit ty Kur'anin me të mundu, o Muhammed. Do. Do thot, nuk kemi zbrit Kur'an me të mundu ty. Pastaj i tregon cilësitë Allahut Xheleshanu, i tregon fuqinë Allahut, i tregon krijimtarinë Allahut. Ndërsa pjesa dytë e kësaj sure tregon për sifatet e Jusufit alayhiselam. Dhe kur i kanë dëgjuar sipas komentatorëve, disa nga komentatorët kur e kanë dëgjuar këtë pjesë Omeri radhiyallahu anhu, i ia përshtat shumë sifatet e Jusufit alayhiselam, janë përshtat shumë me të Omerit radhiyallahu anhu. Molla Oroni, doktor Oroni pra me përmendi tha, ta lexojmë Kur'anin në emisionin e mbrondshëm, ta lexojmë Kur'anin me neutralitet. E unë mendoj që Omeri radhiyallahu anhu në atë rast e ka lexuar Kur'anin me neutralitet. Edhe çka tha në fund ta, a piç sa i po ikin arabëta? A piç sa i po tutin arabëta? Sa njerëz kemi na që sulmojnë Kur'anin sa të ditët e sodit, pikërisht për çt fakt që nuk e lexojnë Kur'anin. Po duke pa, duke ndëgjuar lajme, media, gazeta, ku ta di unë, e gjykojnë, e paragjykojnë islamin dhe e sulmojnë Kur'anin dhe i sulmojnë muslimanët. Në fakt, ta lexojmë Kur'anin neutralitet. Do të thotë në një mënyrë që të shohim se çka ka Kur'ani. Kështu e lexoi Omeri radhiyallahu anhu dhe tha, "Çudi me arabët. Për çfarë sa i po ikin? Për çfarë sa i po tutena?" Dhe pastaj vazhdon pjesa tjetër e pranimit të islamit të Omerit radhiyallahu anhu që ka shkuve. Po që më bani përshtypje vetëm ishte fjala më herë që përmendi Hoxha Xhamali, ajo dua lutje e pejgamberit, o Zot, më forcoj islam me Hazret e Omerin. O Efendi, çka ka dashur të thonë këtu pejgamberi, sa ku ka qenë synimi i tij, a për shkak të personalitetit, a për shkak të forcës që ka pas, a për shkak të emrit që ka pas? Bismillahirrahmanirrahim, sinqerisht u knaqë ati ngu edhe shumë aspekte mësova edhe prej Mulla Gjemës edhe prej Mulla Hysnis se ndonjëherë zatën është edhe detyr e jona që neve na duhet me lezu shumë e për pak minuta në përmledhë se me i thonë ato. Ata që na dëgjojnë, që na shikojnë e kanë këtë mësi, s'kanë nevoj mu lodhë shumë me lezu si që na mund të lodhëmi, por ata neve na dëgjojnë edhe përfitojnë. Ajo që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, por edhe një gjë më bën përshtypje tek Mulla Xhema që tha se që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, sikur të kishte pejgamber pas meje, do të ishte Hazreti Omeri. Ta shohim Hazreti Omeri është njoft me këto novkat Emirul Mu'minin, prins i muslimanëve, Ebu Hafsa, babai i Hafsës, por prej asaj më kryesore ndoshta që është njohur, e që është cilësuar edhe prej pejgamberit alayhis salatu wassalam, është El Faruk. El Faruk, ai që e mban drejtësi. Ai që ndan rrepsisht me drejtësi. Ai që gjithmonë është i drejtë dhe është i njohur se ka drejtësi, mban drejtësi dhe gjithmonë e anën e mban anën e drejtësisë. Tash të dalim në një kontekst tjetër të arrahim pak çështjen se nuk diskutohet Hazreti Omer është Hazreti Omer. Prej atyre që kanë trashëguar detyrën e prinsit të muslimanëve pas pejgamberit alayhis salam është Hazreti Omer dhe është halife e dytë e muslimanëve. Pra, pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam është Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu. Pas Ebu Bekrit është Omeri. Pse a u nderu, apo të themi, Hazreti Omeri, a u bo i rëndësishëm me vetë qenin e ti kështu si personalitet, apo Hazreti Omeri u bo i rëndësishëm në historinë islame si personalitet dhe prej atyre që u si hariqu me gjenet në këtë dunjo, prej dhe të përgëzuar me gjenet, nga pejgamberi alayhis salatu wassalam me drejtsinë e tij. Unë dua të besoj që prej atyre veçorive që ndoshta edhe na sot edhe kemi si titull tu Hazreti Omeri dhe drejtësia e tij,
është në pyetje një element shumë i rëndësishëm i drejtësisë në mesin e muslimanëve. Këtë sifat që e ka kultivu, këtë sifat që i lumi Zoti kushton shumë rëndësi në Kur'an. Edhe feja islame është ngjizur në konceptin e drejtësisë. Kur flasim, kur themi për drejtësinë se vërtet ia vlen edhe të diskutohet shpesh kjo në mënyra të ndryshme, nuk është për qëllim vetëm një drejtësi që na mendojmë vetëm gjykatat. Jo, drejtësia ka të bëjë me njerin, me konceptin e drejtësisë dhe ky koncept është i shtrirë tek të gjithë njerëzit. Asnjë njeri nuk bën përshtim nga koncepti i drejtësisë. Duke mbajt drejtsinë, duke e promovuar drejtsinë, duke e fuqizuar drejtsinë në mesin e njerëzve, është në një farë aspekti prej sifateve të pejgamberëve të Zotit. Se dy kanë qenë, tash nëse e marrim në aspektin ontologjik, arsyeja e ardhjes së pejgamberëve të Allahut për njerëzimin, për shoqëritë, prej Hazreti Ademit deri tek Muhamedi alayhi salam. Kanë qenë shumë arsye, por më po i përmendi vetë dy që janë si kryesore. Ajo është që njerëzve të amësojnë të uhidin me besun Zotin, pse li en la en jekune ala Allah i hujjetun ba'dër rusul, që njerëzit mos më arsëtu të këzotin me thonë, ja Rab, na s'kemi pas për nga mberë, s'kemi ditë që shme besun Zotin, dhe s'kemi besu. Allahu këtë zbrastir, këtë iluzion e mbuloj duke ju dërgu për nga mërë. E dyta, si arsyje, Allahu këta përmenë, kur antash nuk më kujtohet si lija jetë, lijekume nesu birkist. Argumenti një prej arsyjeve të dyta që Allahu ka dërguar për nga mërë, qka? Që njerëzit të veprojnë me drejtësi, që njerëzve të amësojnë parimet dhe principet e drejtësisë. Edhe tani, Hazreti Omeri u bo El Faruk, Faruk me emrin tënë, do më të teki, e ki për ndjerë, ta kërë këtë emrë, El Faruk, sepse ishte e që boni drejtësi. Por, drejtësia është tipar i Allahut, prej emrave të Zotit është El Adil. Allahu është i drejtë. Por, ata që e mbajnë drejtsin, Hazreti Omeri që e mbajnë drejtsin, vazhdimisht tek bashkësia muslimanve dhe me të tjerët, Allahu po thotë, inna Allahe ju hibbul muksitin. Allahu i dënë ata që e mbajnë drejtsin. Në të gjitha relacionet, Hazreti Omeri mbetet njëri prej figurave kështu ta quajmë, që kanë ndëru islamin, e kanë ndëru bashkësin muslimane, gjematin asaj kohë, sahabët, edhe me të drejtë mund të themi se është krenari e ymetit për nga mërët alayhi salam, për nga aspekti qeverisës me drejtësi, dhe për nga aspekti i fuqizimit të ymetit në kohën e për nga mërët alayhi salam, dhe deshifrimi ti, njohja personalitetit të ti, si që thanë edhe të dy parafolsit, është që na bën nderë dhe na jep një vizion qartë se si duhet të veprojmë në shoqëri në të gjitha instancat, nga qytetari thjesht e deri te presidenti i vendit apo i shtetit. Atë që e qelët pra temën edhe për cilën do të ndalim ma shumë drejtësia, Zotë Omerit ka shembuj të ndryshëm nga jetë ati, ma dje është edhe ai shembull ndërsa të na vjen rasti ta përmendim drejtsinë që e ka ndjek kur ka qenë rasti edhe për djalin e tij, e drejtësi do të gjëra të tjera kur dasht ai ka mshu shpatë që themi neve s'ka kqyr interesin personal as familjar e as ndonjë propavi tjetër. Mirë po, Hoxha Xhamali, ajo që më bën përshtypje me marrin e pushtetit Hazreti Omerit, ka sundu diku mbi 10 vite, mësa e pash literatur, diku mbi 10 vite ka qenë khalife i besimtarëve. Në kohën e ti, pak si kur erok një farë uri populatën në atë kohë, tash me një anë uria, në anën tjetër shumë i drejt, nuk ka duru
zullumi, nuk ka duru shtrembrimi ose dallavera, ka qenë pak e vështirë ndoshta ti kompletoj të dyjat. Hazreti Omer radiallahu anhu, si ka vogë në atë kohë kur e rok uria popullatën asaj kohë, ku në një rast e di edhe shumë mirë që kishte thënë, sikur të ishte njeri, uria do ta myçja. Se njerëzit rënkonin nga uria, nga fukarallëki që nuk ishin edhe gjërat elementare. Tash uria me një anë, në anën tjetër drejtësia, çish ka pas zgjidhe Hazreti Omer radiallahu anhu. Që kishë pas mundësi njerë më ndërlijet me o gjallartë të pak, kërë përmendi Mulla Hysnia për qështin e Hazreti Omerit, dhe me thonë para islamit, kush ka qenë, Allah e shpërbleft o gjenë, kisha me cek një hadith sa më kujtojt që thotë Muhammed Sam, khijaru kum fil gjahilijeti, khijaru kum fil islam, idha fakuhu. Omer radiallahu anhu është njoft edhe para islamit njeri kuptushëm, njëri inteligent. Dhe kjo bërje që Muhammed Asim, kur të thote këtë fjallë, ti përshtatë të Omerit, radiallahu anhu, para islamit, por edhe pas islamit. Qaj burë, qaj vendosë, qaj kuptushëm, por ato edhe kur erdë momenti të motra vetë që e lexoj Kur'anin nga surja Taha, dhe tha, për që të bëjkin arabt, e kuptoj. Dhe të regohet që Omerit, radiallahu anhu, ka qenë vë kafan inde kitabillah. Kur kanë dëgju fjallë në Allahit, vetëm ajo ka qëtësua. Kush e të regonë këto? Bilal i radiallahu thot, pasi që vdiqë Muhammed Son, Bilal i radiallahu nuk qëndrojnë Medine, shkojnë në Sham. Edhe kur shkojnë sahabët në Sham, i thonë të si e kam Omerin, apo qëtësot Omerin? Tha një asë, po qëtësot. Tha, ledzoni Kur'an, Kur'ani e qëtëson. Kur e ka qëtësu në atë moment Kur'ani dhe u bose bepe për Islamin, edhe pas Islamit e ka qëtësu Kur'ani Allah Gjershon. Dhe të regohet një rast, sa është e sakt, nuk muj me vërtetu, por kam ledzuar, transmiton Enes Radanon, të regohet që gjëhet se Gjibrili Alisam, kartë të Muhammedi Aisat Usram, i ka thonë, qomi selam Omerit. Bajt selam, pasi që nuk jesh faqë drejt për zdreti, bani selam, e ka selami prej Allahut, Omeri radiallahu, se nervoza i dhënimi i ti është krenari, kurse pajtimi i ti është drejtësi. E gjitha i ka menaxhuar me drejtësi, Hazreti Omeri, edhe në thatësi, edhe në pasuni, edhe në gjitha. Për ato tregohet rasti, kur e ka qu Kajseri njënin prej, me këqyrës, kush qatë Omerin, që që e ka punën, kush është Omeri, sen, edhe kur ardha i tha, ku e kini mbretin e juj? Ata i tha, na nuk kemi mbret, na kemi emirin mu'minin. Po ku është? Që e që atje? Tha, ka me ndu në palat në i sen. A këtët palatit e kom njo, që ishala e tregojmë që është mundësia, e ka me ndu në palat në i sen, po e shofin në njënin i licit që aty o shtri, po pushon, Hazreti Omeri, a dhe në që ka tha? Tha, vallahi, ke gjyku me drejtësi, sot po flesh rahat. A i mbreti jonë, s'po di ku me bo vend, natën s'peze gjumi, se s'osht i drejtë. Që të fjale tha, kurse këto për palatin, sot Muhammedi a.s. kum pa në ndër, një njeri po merë abdes pra një palatit, një femër. Edhe i thash, e kujtë është këj palat? Tha e Omerit radion. Dhe Omerit radion pja të regonë, Muhammedi Alisom Omerit. Mendoj se Muhammedi Alisom po gjon Koskan, zili, ose Hazreti Omeri është diqka ma ingritun. Tha, me tyja Resulallah, kur këta jo? Kur nuk qoj Koskan, atë e di që tisë më qoj Koskan, dhe shknaqës që kësi shok ki pra në vetës të ndër. Pra shëshnia, kjo e bori Hazreti Omerin gjdo situatë me menagjua që është duhet, pse se aj ka qenë i cili s'ka kalu ajet të uatë surën Bakare 8 vjetë, ka qëndrua gjdo ajet të e praktikua. Pse njëherë aj ka nejtë një kohë me Rasulullahun dhe ka qenë nxënës i tij dhe ka kuptu realitetin se kjo është hak nga Allahu Gjeshanu dhe Korani Allahu të është hak, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla.
Fjala Allahut ka ardhë me lajme të vërteta dhe me gjykim drejtësi. Për ato, tregohet një rast, kjo nuk është hadithi vërtet, e kam fol me dietar të hadithit, që në një thënie Gjese Adliu radhiyallahu anhu i thotë Muhammed se kur të bën fitnë, çush më dal fitneve, ka thonë bi kitabillah, fihi nabun ma qablukum ma khabaru ma ba'dakum, ashtu, por në fund të hadithit men qala bihi sadaq, kush flet me Kur'an e thot vërtet. Men hakama bihi adal, kush gjykon me Kur'an vetëm se drejt gjykon. Men amila bihi ujir, kush punon me Kur'an veç ka më shpërblyj. E kush thret me Kur'an veç i ka thirr në rrugën e drejtë Allahu xhallahu, apo vetë nëse është me Kur'an do të jetë në rrugën e drejtë Allahu xhallahu. Edhe Allahu i don të drejtit dhe të drejtit e kanë. Këto këti kanë dëgjuar Omer atë. Këto ajete, hadithet e mamës që ka thonë innal muqsitin, ata të cilët janë të drejtë, Allahu ka vendosur në xhennet vend banime prej drite. Të cilët janë të drejtë me ata të cilët i kanë në kujdesin e tyne, me familjet e tyne dhe me gjithë dhe e shpërndajnë drejtësinë. E Omeri dhe Allahu, gjitha këto që i ndëgjoj, i mori seriosisht, sepse ka qenë, e ka pas atë cilësinë, azm ka pas, si ulul azmi minë rusul, vendosëmërinë. Çdo gjë e ka marrë me vendosëmëri. Për ato, thotë Muhammed e sëmë, aqwahum fi dinillah Omer, arhamuhum Abu Bakr. Ma i mëshirshmi në din të Allahut Abu Bekri, ma i forti në din të Allahut është Omeri radhiyallahu anhu. Allahi ja ka mbjell drejtësinë në gjuhën dhe në zemrën e Omerit. E Omeri radhiyallahu anhu, pasi që e ka lexuar Kur'anin me Rasulullahun dhe ka ndëgju fjalët e Rasulullahut sallallahu alajhi wasallam, gjithta i ka marrë me vendosmëri dhe për ato e ka zbatuar derisa ka qenë i ashpër, por me drejtësi. Ashpërsia e tij ka qenë drejtësi. Disa literatura, disa vende me sahasa, kjo ashpërsia e tij pak i bjerë me sa shihet mas morrës pushtetit, mos i bëhet halife, pak zbutët, ishe përgjithësit që i ka marrë në bisupe, ishe tër ato obligime që ka pasë ndaj muslimanve, ndaj rrujtjes Kuranit, në anën tjetër, qlirimit e tokave u banin anën banë. Pra, si pas disa djetarëve, pak ashpërsia i zbutët në kohën. Normal, ai që është jashtë lojes, ishe në gjanat ndryshe, por kur hinë loj, ishe ma ndryshe dhe pastaj mundohet t'i menagjoje kur të është në lojë ndryshe, çdo herë kjo ndodhën të se cili njeri, për ato mund t'i akuzojmë njeve ata cilët janë në kryet vendit për disa gjana, se mund t'i shohim në aspektin tonë. Por kur t'ulemi aty në dhe vend, ndryshe është situata, për ato... Si kërë një që po në parëgjikon. Dhe në herë, inshallah. Jo, ndashtë pak të arrahim çështjen se... Elementi i drejtësisë edhe për ato dhe kemi sot në trajtim, pak don me të kalu vetë vetën. Don që tha edhe ato, ka qenë i vendosër Hazreti Omeri, radiallahu anhu. Sot, po dalim në realitetin praktik, a din njerëzit drejtësin, apo kanë problem me mbajtjen e drejtësisë? A është njohur çështja e drejtësisë, si koncept, apo njerëzit shpesher me vetë muhim nuk e mbajnë drejtësin. Unë duhet besaj që çështjen e drejtësis, sikur që Allahu tek njeriu e ka mbjell në gjenin për me besu në Zotin, edhe me pas njeriu një orientim instinktiv me besu Zotin, edhe të çështja e drejtësis, sikur Allahu e ka mbjell një aftësi tek njerëzit, për mi dalu konceptet e drejtësisë, apo mi dalu konceptet e të mirës dhe të keqës. Fa elhamha fujuraha wa taqwaha. Fundja Allahu ka thonë, fa elhamha, ja ka bo inspirim, ja ka sqaru, ja ka aplaudu të dhe me këtë gjuhën bashkohore, ja ka vendos njerëjut një aftësi, ai ku ai mund të dalaj. Fujuraha wa taqwaha. Edhe ato që janë të dëmshme të këqija, po edhe ato që janë të dobishme të mira. E tani, nëse se cili njeri e din
tash kur dush me dit diçka është e mirë apo është e keqe, vetvetiu zemrat tot instinktivisht. Tjetër është që plot njerëz duke kanë aftësinë me i dalluar. Por po flasim se për njeriu i cili më sa ka aftësi e din ç'kjo është e mirë, ç'kjo është e keqe. Tani po du të arrohem pak a jemi shoqëri na si musliman, nuk po flas për të tjerët. Problemin e kemi na brenda nesh, ta transformojmë vetveten drejt koncepteve të drejtësisë si koncepte ideale që Allahu po dhën të drejtën. A jemi ata që nuk po dimë se si është haku, si është e drejta, apo nuk po mbajmë drejtësinë vetvetiu duke mos pasur mundësi ta tekalojmë vetveten. Është shumë kollaj të themi njerëzve drejtësia, Allahu do të drejtin, Allahu është i drejtë, Islami ka zbrit me drejtësi, pejgamberët kanë dashur, e kanë dashur edhe kanë vendosur drejtësinë, ndërsa ne vet jemi ata që nuk e aplikojmë, nuk e praktikojmë, nuk e zbatojmë. Mullaj, s'ni çfarë po mendon ti? Kjo puna e drejtësisë, Omerit radhiyallahu anhu, është trajtuar edhe nëpër literaturën botërore. Është trajtuar sepse drejtësia e Omerit është e njohshme, shumë. Prandaj edhe te fjala juaj i nderuar, shpeshherë na kur ta gjykojmë drejtësinë e gjykojmë thona, unë vetëm më folit të drejtën. Ama nuk e di ma është e drejta me ni apo është këtë tjetër shka. Problemi është qëtu, që na të drejtën e konceptojmë vetëm unë e shka flasat, vetëm unë si e shatë, vetëm unë si e paragjykoj ato. Ama mundet me qenë këtë e kundërt. Pse? Se na folim me vetë vetën tonë, na folim të u bazu në vetën tonë. Nuk folim të u bazu në ata që duhet më u bazu, e në kanë duhet më u bazu në ata të cilët na, si besimtar musliman, na është urdhnu për më u bazu. Pra më u bazu të sahabët, sepse ata kanë qenë më afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do ta përmendin një rast drejtësisë të Omerit radhiyallahu anhu. Omeri radhiyallahu anhu, një ditë me Hudhejfe ibn Yaman. Hudhejfja ka qenë sekretari pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra i ka ditë të gjitha sekretet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo sekret pejgamberi alaihi salam ja ka tregu Hudhejfës. Dhe i ka thonë, kjo ka mendohet kështu, kjo ka më bëhet kështu. Para mendoj i kanë ditë edhe munafikat që kanë ekzistuar në atë kohë në Medinë, me emën e me mbi emën. Saqë njerëz kur e kanë pa Hudhejfën duke mos ia fal namazin e xhenazës dikujt, kanë menduar se ai është munafik. Dhe një ditë po i thotë Hudhejfe, a më tregon çysh do të filloj fitnja ose a do të ketë fitnë? Thot, po, fitnja do të filloj, thot, në familje, do thot, gruja me burrin, me fëmin, s'po të pyst, thot, për këto. Se Omeri, radiallahu anhu, ka qenë vizionari madh, ka dosh me dit edhe për pas ti që ka të do të ndodhë, sepse drejtësia ti është dosh me vullos gjithë shka që pas ti, pas taj me shku në regull, me rjedh, në regull qdo sentë. Se na i kemi edhe reformat e Omerit, radiallahu anhu, që i ka bo, dhe që i njefë sot bota e civilizume. Edhe thot ky, thot, ata që po e pyës ish ma mirë mos me dit. Thot, do të fillojnë fitnet atër kur do të hapet dera e tyne. Thot, a do të hapet, a do të thyhet. Thot, do të thyhet. E thot, kur mos po vinë kanë vetja jo. Sepse dera nëse e hapish, ka mundësi e mbyllish prapë njëjtën mënyrë. Po nëse e thejsh, ma e thymja nuk në gjitet, nuk bashkohet, nuk shko në vend. Thot, kur do të ndodha jo? Thot, me vdekjen tënde. Thot, me vdekjen tënde. Mos thot, ndoshta unë po gaboj në udhëqjen tëme, e kom ja qelë këtë derën e fitneve, thot. Jo. Thot, mos kom caktu në i vali në i guvernator të pa ndërshëm ose të pa denë për vendin ku ja kom caktu. Thot, po një. Dhe i të regon. Dhe e shkarkon ato. Dhe e shkarkon. Thot, qysh do të fillojnë, o Hudhejfe, thot, qysh do të fillojnë, thot, duke i sha elitat. Duke i sha ata që janë krye, po shkojmë te prisit. Pse se unë e drejt e kam, ky se ka drejt. Për mund, për mendimin tam, ju s'po boni punë të mirë. A din? Kështu e kemi konceptin na. Tha, po, nga i moment, o meri, tha, murë vendim, që kush e sha një sahabe, mja prej dorën. Sa që një ditë, thot, Abdullah ibn Omeri, duke u fjalos me Mugiren, Mugira ibn Shaube, duke u fjalos, diçka e ranon pak. Edhe merr mja prej dorën djalit vetë.
Kjo është drejtësia Omerit. Thot, ja, po, unë e kumë po liqë, do të mi aprej dorë. Mos të kishë ndërhy Mugire i Bënshoube, me ndalu për mi aprej dorën ati, Omeri do të qonte në vend. Pastaj një rast tjetër është kopti i Egjiptit. Amr ibn Asi ka qenë shoki Omerit radiallanu dhe ka caktu guvernator në Egjipt. Me një far manifestimit të Egjiptit, tash po bëjnë gara me kuajlë, djali Amrit po hum gara nga një kopti i Egjiptit. Dhe ai kopti po e fiton garën. Duke i ardhi nati djalit të Amr ibn Asit, e godet. Kopti prej Egjiptit kthehet në Medinë, vjen në Medinë muankute Omeri. Edhe pse, sepse kur të marrim të reformat është që Omeri radiallahu anhu e ka bërë reformën edhe me pakicat. Sot tonë ajo të lovi i bohët, qysh mja gjithë vendin pakicave, qysh me qujtë zajetnica, me qujtë ashtu, me qujtë kështu, po pakicë komtare. Mirë, po Omeri i ka në atë ko, i ka kanalizu gjonat. Gjitha gjonat i ka kanalizu. Edhe e thirë Amr ibn Asin, thotë, ajde mere djalin edhe ajde këtu. Amri e kupton për çka e ka thirë. I thotë djalit, mos ke bo diçka. Tha jo, si të regon, ku shkojnë atje? Thot, atë këmë quë unë atje, mi raf njerëzit, atë këmë quë mi u dheqë njerëzit, mi unë një mua, mu bo shërby si tyne. Djali ju qështu, e shti koptin me i ra në mënyrën që i ka ra, po ashtu pas ta i thot bjeri Amrit. Ata u që ditën sahabët, qysh kë shokit vetë, qysh kë Amrit, po, qysh mi ra, jo valla, thë mësë mu paskon, thot djali ju të, se kish bo qëta, po djali guvernatorit tash po hipet apsira qëta ku. Omeri ka pas drejtësit madhe, në çdo aspekt, në çdo lëmi. Drejtësia e Omerit ka vazhdu pastaj edhe e ka mbajtur stabilitetin e shtetit islam një kohë gjatë. Një kohë gjatë për shkak drejtësisë tij në shumë sfera, në shumë. O xhaxhim, këtë shembull na japin të kuptojmë shpesh herë pra që të vërtetohet edhe fjala e pejgamberit alayhis salam, sikur të kishte pejgamber pas meje do të ishte Hazreti Omeri. Po që gjithë, do të kthejmë juve, po do të ndalëm pak më Oran Efendin, aty ku a la edhe Hoxha Hysni. Oran Efendi, tash, përmendi Hoxha Hysnia a reformat që i ka bo Hazreti Omeri. Tek ne, në ditët e sotshme, në këtë periudën pas luftës, më të madhe përmendit e trumpetohet kjo reformat në drejtësi, reformat në drejtësi, shkon një parti vjen tjetra, shkon një qeveri vjen tjetra, arrin, i bajnë, si bajnë, i bëjnë për interesat vete, i bëjnë për qefet vete, dorin ligje të reja. Qysh mund të bëjmë një krahasim këtyre reformave ndresi që i ka bo Hazreti Omeri radiallahu anhu, edhe këto që sot të umpetohen nga partit politikin, nga qeveritarët tanë për drejtësi, drejtësi, drejtësi? Nëse në popullin tonë ka pas pak fije drejtësie, ka pas një ndyrë drejtësie, edhe në familje, edhe në farefis, edhe në shoshnin përgjithsi, le ta dim që kjo ka qenë një rezultat i mësimeve, i këshillave të Kur'anit, të haditheve të pejgamberit alayhis salam, që janë transmetuar përmes imamëve. Se njerëzit nuk i njohin ligjet e shtetit, popullata nuk i njeh ligjet e shtetit, por njerëzit e kanë një koncept për ekzistimin e drejtësisë. Dhe mund të tërheqim një paralele, për shembull, populli jonë i Kosovës, edhe pse kemi qenë nën okupim, ka një dyzen të njerëzishmërisë, e njerëzishmëria është një lloj drejtësie, një tërbije, një kulturë, një mirësjellje, ka drejtësi. Për dallim, ta marrim si shembull pjesën tjetër, andej ka Shqipëria, me gjithë konsideratën, por e shohim se edhe veprimet e veprat delikuente janë në masë më të madhe, ndoshta për faktin që sot në pjesën e Shqipërisë kemi një shoqëri që është lindë dhe është rritë në periudën kur feja ka qenë ndaluar në Shqipëri. Pra, prej vitit 1967, deri në fund të viteve 80, kemi diku 20 e sa vite, kur ai brez që është lindë asë kohë është rritë, sot janë martu, sot kanë familje, pra janë rrit pa një frymë fetare, pa një edukatë fetare, pa një koncept të drejtësisë. Edhe shohim se
kjo pasaj prodhon edhe telashe, prodhon edhe probleme në shoqëri. Populli jon e ka pas një koncept për drejtsinë, edhe ka një koncept për drejtsinë fal këshillave të imamëve, fal jetës fetare që bashkia islame ka qenë konsistente prej fillimit dhe nuk e kanë shkuar. Reformat e Hazrat Omerit që i ka bën në administratën shtetërore e qenë të njohura tash për ato si në aspektin ekonomik, në aspektin e jurisprudencës, në aspektin e vendimarrjes, në të gjitha relacionet kanë qenë të atila që kanë bëru prej Kur'anit. Dhe këtu duhet të themi njerëzve, nëse mendoni që Islami është vetëm për në xhami, është gabim. Sepse Kur'ani nuk është zbrit për të mbetur vetëm brenda mureve të xhamis. Islami nuk është koncept fetar, nuk është fe, që duhet të kufizohet vetëm për brenda mureve të xhamis. Feja Islame është e vetmja fe në botë. Pra kur themi e vetmja fe, nuk po flasim me fanatizëm e as me emocione, e cila e promovon një sistem jetësor në të gjitha sferat e jetës. Është platformë që i lumi Zot na ka ofruar, na ka dhënë për të rregulluar të gjitha marrëdhëniet që kanë të bëjnë. Sot janë tri pushtetet e ndara. Është legjislativi, parlamenti, është ekzekutivi, qeveria, edhe gjyqësori, drejtësia. S'po ku kësaj është e rregulluar ky koncepti ynë demokratik. Të gjitha këto i përmban feja islame apo platforma islame që kanë dhënë. Hazreti Omeri reformat i kanë bërë në këtë frymë, por reformat e tij kanë qenë salahije, të shëndosha, që i kanë ra për shtati, se cilët e përmendi Mulla Isnia, se cilët grupacion etnik apo fetar, se cilës kategori mërënda shëqëris, të varfrit jenë përkra, të doptit, të shtypurit, jenë përkra gjithashtu për të vendosë në drejtësi. Është një rast që përmendët, po është pak më gjatë me gjagjajnë e pejgamberit alayhis salam, me Abbasin që ka qenë ai rasti, për marrin e një pranë të ti, dhe më thonë, gjysori i kohës e Hazreti Omerit po vendos kundër vendimit të halifës, të Hazreti Omerit. Pra, kemi të bëjmë me një promovim të drejtësisë në mënyrë absolute, edhe po përfundoj një gjë ta themi. Na mund kemi një kushtetut Kosovës, edhe cilësohet kushtetuta Kosovës ndër kushtetutat më të mira, po them në Evropë. Por problemi është kush e zbaton këtë kushtetut, kush e mbjell këtë koncept të drejtësisë. Sa janë qytetarët njohur me konceptin e drejtësisë? Hajde na që na po marrin vetë vetën, na jemi edhe të arsimuar. Kur kemi mësu, çka kemi mësu për parimet e drejtësisë? Kush duhet si të sensibilizoj qytetarët? Më thonë nëse populata ka pak ndjesi të drejtësisë, ato e ka intuit, por edhe ka një kulturë që imamët e kanë mbjellë duke i thonë, shef, bënu i drejt me fëmijët e tu, bënu i drejt me bashkëshortën tënde, bënu i drejt në punë, edhe këto koncepte, këto porosi, bënu i drejt, nuk kanë mbetur vetëm të thata, por janë dëshifruar me shembuj, janë dëshifruar me raste. Drejtësinë, do më thonë, këtë problemin e kemi si ta vendosim, si ta mbajmë, sepse e kundërta duke mbajt drejtësinë edhe një postulat kryesor që është duke mbajt drejtësinë, Allahu e ndihmon një shtet. I lumi Zot nuk e ndihmon një popull, edhe nëse është musliman, por që qeveriset me padrejtësi, me zullum. Por e ndihmon një popull i cili edhe nëse nuk është musliman, qeveriset me drejtësi. A dini pse? Se koncepti i drejtësisë është i atill që e fiton fuqizimin, avancimin vetë si koncept. Zotë e ka jartisë koncepti drejtësisë me qenë i tjilë. Kushdo që përvecën drejtësinë mund tjetë mëj pafuqishmi i botës. Nëse ajo është duke mbajt drejtësi, nëse ajo folë të vërtetën, është më i fuqishëm. Nuk është i fuqishëm vetë personi,
por duke mbajtë të drejtën boti fuqish. Kushdo që e përveson drejtësin, është i fuqishëm. Kushdo që e, nuk e promovon drejtësin, apo është i pa drejtë, është i pa fuqishëm edhe nëse ka pushtet. Zëtë Umerë, po thamë, është një burim i pashtershëm, se flasëm për ta. Më kujtu një rast kërë përmend parës më herët nga ju njeri, ajo ashpërsia ti, ajo e gërsia që ishte para se ta pranon të islamin, dhe pastaj ajo zbutja ti, e në veçan ti pasit bahat halife. Rasti kur Hazret Omeri ishte duke ligjëruar në hytbe, ishte duke fol për mehrin, e dhuratën që bashurti ka obligim t'ja jep gruas së ti. Bën një koment të ajetit, ngritet një grua, e cila ishte duke ndëgjuar dersin e gjumas, dhe thotë, si mund të bëj, Hazret Omeri në hek një drejt të cilën Allah Gjellëshane ka garantuar, të shky halife, po qohet gruja atje prej safave të fundit gjamis, po e kundërshton, qka për thotë, ka gabu Omeri, e ka thonë vërtetën gruja. Kjo është drejtësia Hazret Omerit. Po gjëgjim. Sëmë ka thonë, Kulli l'haqqa wala u kana murran au ala nefsi. Këto e të vërtetën a me qenë kundra vetës, se e idhët me qenë për ty. Këto vësh nëse një pushtetare, mërë pak si shemë dhe du të ashtë drejtësina zëtë jo mirët. Këtë mbetë hakë mëlla gjemë, se pak të shka me thonë më ndërlidhët me mëlla Hysnin, që ta më se haramullë. Po, për i momin që tha e mbranda mure dhe kujtot një rast i Hazret Omerit, kur do në mja zonë e manet të qka dikujt me kry, thot ma gjej një njeri, thot po e kam një njeri, thot a njofish mirë, po e njof mirë, sa qështë e njofish, vetëm mranda mureve të gjamiës, të kry të ula, sa e kam kërë një thes kryp me ta, sa jo, a ke qështë rukë diku, a ke nejt me ta, a ke bo lafe me ta, a ke qështë nuk mirë, njerë tha jo, sa s'pe njif kjo ta, sa nuk po duk si njerë, dhe ta. Allah nga ka quke din, namazin, zeqatin, agjerimin, nga me qenë të drejt me to, me smeran në desh me to. Tjetra që përdu më ndërlidh, më bën halal, Mulla Hysnia, vetëm një gjë, aty kur Abdullah ibn Amr ibn Lasit, në fund është regjistruar një fjallë Hazret Omerit, kër ja ka thonë ati në ftyrë, me shkonja tartë, a thonë dhe tartë islam, dhëtë më shenuhja. Kur o Abdullah ibn Amr ibn Las i robruat njerëzit e nanat i kanë lindur të lirë. Kje festale. Fa, që kjo fjale e madhe. Edhe ka thonë njëni pej djetarëve islam që se në një vend u dheqin muslimanët, por nuk janë të drejtë në u dheqësin e tyne, Allahu nuk do t'ja mundësoj pushtetin dhe bereqetin. Por në që se në një vend u dheqin jo muslimanët, por janë të drejtë, Allahu do t'ju epe edhe bereqet edhe pushtet. Edhe e kam një ngjarje interesante është, që ka mundësime dhe të regu që ta, ma bani halal, kur kam qenë studime, kjo është ka shumë vjetë, 20 e kusur vjetë, ama shumë pin 95 të qështua. E kam pas në vitin e 5, se 7 vite ka qenë shkolla e mesme, në vitin e 5-6, profesorët tefsirit, komentit Koranit, djalin e një prej djetarve të Shamit. Djetar, hoqë i hoqëllarve të Shamit, ka qenë. Siris, Shamit Siris. Siris, Damaskut. E, në djali ti në ka dhonë tefsir. E një ditë prej ditëve të në dhonë mësim, komend të Koranit, tha djema, tha këmi ju të regu diqka. Urë në profesor, tha kam qenë imam në periferit Damaskut, në një gjamina të regu e fshatin, vendin ku. Tha aty e kam pas një gjematli, ka qenë një rizyrtari shtetit, por i aftë. Edhe shteti ka përfitu prej ti, dhe çdo kund ku ka pas shkëmbim mendimesh dhe administrat, e ka dërgu këto në kryet delegacionit. E tha, njëherë për rasteve që po ma të regon, a i Gjematliu, profesori po të regon shtu, sa e këshin pas qua në Gjermani, në Ministrin e Drejtësis Gjermanis. E ku shkojnë atje e presin si delegacion, dhe të shkën për i mendine, dhe të shojnë si po vëtheqet puna, në Ministrinë e Drejtësisë. Qëka ndodhen, ky që po të regon zyrtari shtetit, pi të regon profesorit, pi thëtë, ku shkum prej mëngjesit, orarit, mëngjes që shfilon, deri, përfundoj orari, si po ecë procedura e punës në Ministrinë e Drejtësisë. Sanë, të hymnit në të Ministrinë e Drejtësisë ka qenë një salë e madhe, e pas taj kanë qenë zyrët, e nalt, kati tjetër, zyrët tjera, kretë se cili punëtor në
në vendin e vetë, në zyrën e vetë përshkon. Por, aty në balë ishte një foto e pikturume. Kush pe njef prej nesh? Një njeri më shumë e këshin pas pikturu, edhe se cili punëtor që vinte, na përqendrojmë anash, përshqyqojmë si po ecë procedura, sa se cili punëtor që po vjen, pi përkullet asaj fotoje, asaj pikture, dhe përshkon zyrën e vetë. Këti përkureshtje... Qka shkute në pikturë? Asë gjo, veç pikturë, një njeri i më shumë, i pikturu. Edhe nga kureshtje këtë po dënë me ditë, kush është këtë njeri që pi përkullet gjithë ta njerë zyrtar, administrata, edhe përshkojnë bëndën e punës. Përkullet shere spikët? Po. Atëherë, këtë e ndalë një anin prej Gjermanëve, punëtorve. I thëtë në falë, a ka mundësi me të pytë diqka? Po. Atë kush është se cilin punëtor prej jush, zyrtar po e shofë, që pi përkullet një këti, kësaj pikture, edhe përshkojnë bëndën e punës. Tha nga jeti, zëtëni, tha nga Siria, tha Arab, po, musliman, po. Tha që kjo është Hazreti Umeri, që pa i përkulemi. Neve nuk na intereson çfarë feje kush, por ne i përkulemi për drejtsin, që të na mbjellë drejtsin, kur shkojmë vendin e punës, tha të jemi të drejtë. Ishte hilua. Vallaj, do shta diqka kam harrua nga, por kanë kalu vita, amo kajmakin atë ajkën e majnë mend. Allah na mësoft që jetën tonë s'paku të ta jetojmë, ashtu si shka qenë Hazreti Umeri me drejtësi ti dhe të mundohem me drejtësi të mbojmë në familje tonë, në shtëpi tonë. Kishë që e ka mundësi, është për neve dhe për gjemat, e mirë. Muhammedi alayhi salatu vesselam, pejgamberi Allahut, dhe një ditë prej ditëve ju tha sahabëve, kam mësu juve një dua që ju vinë për jetë. Dhe Allahu, kur t'kini hale, problemet, dertë, telashe, kam javë zgjithë problemet e juja. Në moment erdhë një grup njerëzish, e utuan Muhammed Sëm, shkoj me ta dhe nuk javë të regoj. Qka ndodhi, ishte prezent Sa'd ibn Abi Waqqas, daje Rasulullah. Ai shkoj si të nipi, hinin shpi, dhe kur shku në ta i tha, oj dash një zotit, dash të mi nga të regu diqka, po qka ndodhi, s'na të regove ty, mës na ike aji mësim, ja të regoj Sa'd ibn Abi Waqqasit. Vdish Muhammedi alayhi salam, e mori uthecin e Ebu Bekri, vdish 2 vjetë e sa muj, Ebu Bekri vdish, Hazreti Umeri khalife. Një ditë prej ditëve, Sa'd ibn Abi Waqqas pohin në gjamit Rasulullahot, Hazreti Osmani i mbështetur, kështu përrin, dhe këtë pjep selam, aj nuk pja këthen selamin. Pjep selam, nuk pja këthen. Tri herë radhazi, nuk pja këthej selamin. Ishte hutu, si që thënë njëri shë me mend, jo me sy. Drejtë të Hazreti Umeri, Khalifë Hazreti Umeri, thot, o Hazreti Umeri, o Emiril Mu'minin, qka ka Osmani me muë, tri heri dhash selam nuk ma këthej selamin. Hazreti Umeri du të me bo zgjidhje, me pas i dhënimin dhe mjesahave s'ka gjasa. Aj, Khalifë, kjo zban me ndodhë. Nërdin gjamit Rasulullah dhe i dhash selam Osmanit. Selam aleikum Osman, aleikum selam, ja Emiril Mu'minin. Sa qka është puna jo të aki diqka, në i zank me këto, në i dhënim me Sa'din, se nuk ja ke këtu selam, vallaj nuk di që më ka dhënë selam. Sa qka është puna, sa vallaj jo e mirën mëmin, në ato momente isha i habitu, një utun, e kisha një halë, një derë, një problem, dëj ke më kujtu e rasti, Muhammed e sëmë që ka dash me nga të regu një doa, e së pa më kujtuot, së nga të regoj atër, së pa di shka me ba. Sa'd ibn Abi Waqqas tha, unë e këmë të tregu Osman. Tha, qka është ajo? Tha, ju në atë moment, më amesëm që utu ma atë grupë njerëzish, unë e shkova si daj, hynë në shpijë, thashtë në tregoj, ja Rasulullah, pasi që shkun ata. Tha, duaja Muhammedit a.s. ka qenë duaja Yunusit a.s. La ilaha illa ente subhanek, inni kuntu min al-zalimin. Wa ne gjejnahu min el-gham, wa ke dhalike nun gjil mu'minin. Ne shpëtuam nga ju arsir Yunusin, i shpëtojmë edhe besimtarët nga çdo hall dhe probleme të lashtë. Allah na pështoft në dynjë e në ahiret. Alhamdulillah. Si sonte bisedojmë për një personalitet kaq të madh për cilin kanë shkruar libra jo vetëm hoxhallarët muslimanët, por për këtë personalitet kanë shkruar libra edhe në për vendet perëndimore, madje si përmendje dhe xhaxhin, pra kam pas respekt për personalitetin e ti, për drejtsin që ka pas. Faleminderit edhe njëherë,
për kohën që ishit sonte me neve edhe me gjithë teleshikuesit tan. Të ndërë teleshikues, ishte kënaqësi sonte bashkë me këta xhallar të ndëgjojmë perla nga jeta e Hazreti Omerit radhiyallahu anhu, në veçanti drejtësia e tij, qoftë edhe me familjarët e tij, qoftë edhe butësia e tij edhe me gratë para grave, por edhe para të tjerëve. Dhar Zoti që këtë drejtësi të Hazreti Omerit radhiyallahu anhu, secili prej nesh lexojmë pak më shumë për jetën e tij, dhe të mundohemi që në jetën tonë pra të zbatojmë këto ligje, këto të urdhra, ashtu si ka qenë edhe Hazreti Omerit radhiyallahu anhu. Duke shpresuar që nëse sërish do të takohemi në karvanin tonë, sepse Ramazani ende ka ditë deri në përfundim, ju përshëndes, selamu alaikum, rahmetullahi ta'ala, u berekatuh. Faleminderit.